Rizza, që njihet si frizeri më I shtrenjtë në Kosovë, ofron qethjen me këste deri në 12 muaj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Frizeri shqiptar me I komentuar Rizza ka bërë të ditur në emisionin në kolon me shoqen se nga viti I ardhshëm qethjen do t'ua mundësoj atyre që dëshirojnë e që nuk I kanë mundësit, që pagesën ta bëjnë me këste. Pagesën mund ta bëjnë deri me 12 këste për një prerje të flokëve. Siç edhe dihet tashmë, Rizza është I njohur për deklarata të çuditshme. Kujtojmë që Rizza vjen nga rajoni 02. Ai është nga pantina e vushtrisë, ndërkaq punën e filloi në moshë të re në Mitrovicë. Tani Rizza është zhvendosur me lokacion të ri, rrugës për aeroport ku përveç prerjes së flokëve ka hapur klinikën për mbjelljen e flokëve.